Ky rreth rrotullim është dëmtuar dhe bloqet prej betoni janë vendosur njëra mbi tjetrën, sa për të paralajmëruar drejtuesit e mjeteve. Kjo I përket rrugës Bujar Bishanaku nga teatri Migjeni deri në Kiras, në një pjesë të konsiderueshme edhe në këtë rrugë, por edhe në të tjerat që janë akset kryesore të qytetit të Shkodrës. Sinjalistika rrugore është dëmtuar dhe në disa raste tabelat ekzistuese janë lëvizur në drejtime të kundërta, duke çorientuar drejtuesit e mjeteve. Kjo situatë prej kohësh e ka bërë kaotik qarkullimin në rrugët e qytetit të Shkodrës, pa harruar këtu edhe vend parkime që shfrytëzohen jashtë kritereve dhe sipas dëshirave të drejtuesve të pronarëve të mjeteve. Për vitesh, është kërkuar që qyteti Shkodrës të ketë një skem tjetër qarkullimi rrugor dhe sinjalistik, por deri sot nuk është plotësuar kjo kërkesë dhe vazhdon të zbatohet ajo më shumë se 20 viteve më parë. Aktualisht nuk ka kohë për projektin e një skeme tjetër, pasi sezoni turistik është në prag, por së paku, kompletimi sinjalistikës ekzistuese është mësej nevojshëm. Për të përballuar sa të jetë mundur trafiku në rënduar të automjeteve gjatë verës, me gjendjen që ka sot sinjalistika në qytetin e Shkodrës, nuk I përgjigjet as pak sezoni turistik, përkundrazi mund të ndikojë negativisht duke e shtuar gjendjen kaotike në trafikun e qarkullimit të automjeteve.